E kam Rita në Skype, ta pyes pak. Moj. Rita. Të shi du të shohana në mëjtë. Jo, jo, unë nuk besoj që do shohani këtu për sa kohë, dhe me thënë duke e qartë, azi, që vetëm në familjen tuaj nuk ka probleme. Ndërko akoma në familje shqiptare, ka një këtu trashëgimi politike për mënyrën se si vendoset. Kush Rita tani? Rita është në Gjermani. A një këtojnë e bashkinë të diko një Rita, se e të Po, e digjojmë Ritën e në studio, e digjojmë Ritën, e digjojmë. Pak, pak. Të digjojmë shumë mirë, Rita. Pikë së parë ju përshëndes, përshëndes panelin. Edhe Frederikun. Edhe përshëndes. Mi tanë. Edhe vetë përshëndes për të ty, Joni, sepse e din se kur fletë me Ritën, du të me kene e veshën me bluhe. A, okej, në fakt nuk e me ndova këtë, po... Ti a rritë ta dalosh këtë, jo, unë do të bëja një balans me ngjyrat, se Ilnisa është veshur me Leila, Gerta me të kuqe, Rita me të kuqe, nuk ishte blu në këtë tryezë, kështu që për balans... I pash, tani unë Leila e befasume kur pashërikon, se kur e prezentove panelin nuk isha prezent, po njohë zonjushen... Ticho, njohë dhe zonjën Gjigjari, a dhe vajzën tjetër më të rejnë nuk e njohë. Jo nga Lusha, po dhe nga... Po, nuk e njohë. Okej, do t'a prezentoj. Në Gjermani do një jemi. Do një jemi në Gjermani, se i Lisa shëtit në për qytetet të ndryshmet e Europës për të nga treguar në atë që ka nuk e shojmë dot. Atër unë, Seriku thotë Rita nuk ka argumente. Dhe i donë të djathët, se zbanë i donë të djathët. Unë kam dishka me thanë, jo Rikut, se unë, mu më vjenë mirë që Riku është bo me Becin, të pak të në të jamësojnë pak Shkodranshe, Becin. Një, të gjërë dhe mëndje se po të sulmon. E para, Riku banë shumë mirë që jashtë afru Becit, sepse jamësojnë Shkodranshe, një. Në i më halë Shkodret, letë jamësojnë kunullën, si Balabania, Badrat, Sareqi, Lodgje tona, dhe më jamësoj thjeri ku të lutem edhe rrëthinat, se nuk i thuhet Zogajt, po thuhet rruga për në Zogaj, që është kufini me malin e Zinga në Lishenit. Tashti, Beci ka kënë administrator i Partisë Demokratike për të djetë dhe ka ba rrugë të Zotit Berisha. Dhe ka punu 8 vjetë edhe për Zotin Rama, sepse ka ba pun të shkëllqyshme si qduket, dhe Ramas ka pas që me thanë për rrugë të shtrume në 8 vjetë në Përshqipni. Të shti, unë kam diçka me thanë. Ed Rama ka 10 vjetë që është në pushtet. Ed Rama put kishte dasht me bashkodën, me projektet e përbashkta, bashki dhe qeveri, e kishte ba. Edhe... Kishte pa projekte, kishte ha bërë në punet, një minutë që dasë. Debat politik në familje. Shumë interesante. Shumë interesante. Po të gjëmë në mëndje, Rita. Dhe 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 Nuk e kalan bashkia me kalu lumin. Eriko, të gjëra që ka pas Edi Rama në doni, ka bërë papin bashkin. Për shkodet, bërë stadiumin, rrugin për mëlsi. Jo, të dëgjojmë një argumentat e Ritës dhe pastaj ja kthejmë përgjigje. Po, nuk është, është jashtë. Do të shkoni ja ulë ti po e ndihmon, ai po e ndihmon argumenta. Është jashtë. Po e ndihmon motra ime. Motra ime dëgjon vetëm çfarë thotë. Ndjen. Ja, ta dëgjoj pak. Ta dëgjoj pak. I them thonë. A vënë me unë. Dele dhe dy fjalë thotë. Po, lutem, unë do të jap përgjigjen ty kur dush ti, po. Ma lën ta marrë. Atëherë, Edi Rama po dote me bashkodrën, me projekte, me havën e punet, me bashkodrën lule dhe me Shkodrant me tanë dëshirë kishin shku me e votu. Pra, ky zotni po rregullon Shkodrën e nanadajes vetë, po rregullon Shkodrën e kolombëve, Shkodrën e topallëve, mutalëve, tanëve. Asi sa nxero, tanë këshillin bashkjak të 3 vjet e ka të Partisë Socialiste. Kryetari e votoi edhe kryetarin popullit, po ishte me gabime. Populli Shkodran shkon masësaj që do nëjë vetë. Edhe unë respektoj gjdo votë që ato hedhin për këtë donë. Unë jam qytetare e Tiranë, jam e pashaportizume në Tiranë, të që para se mera sistemi, dhe ne jemi të lagja në. Unë mendoj që Shkodrant e zgjallin vetë zotin e shpisë, Shkodrant i adin projekte të dëve, edhe një Shkodran a Tiranës a prejkoto që të vinë, unë nuk kam asë një paragjykim, unë du që jatë qytet me nërtu. Si që ka ba me projekte të qeverisë, Josefina Topalli,
që ja mohojnë edhe atë. Një mandat. Një mandat. Kur hubi së kollë Uldashi, dhe këtë një rama, sale ja qëjë gjysën e para Tiranës, ja qëjë Shkodrës. Edhe bërë një zëfina të gjithë. Kështi du më kësu edhe i sekond të Edi Rama. Edi Rama, unë e kam pas shokë dhe e kam mik, po jo për kryeminister. Mik a fjale male, po e kam shumë mik. Dhe në dhëtor të vitit 1990, Edi Rama organizoshim na në konservator dhe dhëtorin e përkujtimit të John Lennon. Muzike huj, që ishte sistemi komunist, që ajë që në gjotë muzikë huj bate 8 vjetë, burg, agitacion e propagandë, mas 33 vjetë dhe Edi Rama vjen me të lëva, Edi Rama, ajë djali që kishte shi e evropiane, ajë djali që a kuptonë se qëfar shgënjimit kam unë si mike njëherë, unë nuk kam kujtë të lëvan, po jo, nga... Po i ta, të të bëj një pyetje, dhe me dhe në ti mendojnë që Shkodranët do të votojnë Edi Ramën apo Sali Berishën në këto zgjedhje, apo Benet Becin, apo Bart Spahin? Mendojnë Shkodranët kanë për të votuar, Bart Spahin, me Raj Shkodranë, një djallë që ka projekte të veta, që mërëna një vitit bilek ka rikëthy edhe i herë orkestren simfonike të qytetit, që ka kenë nërstenjot, shenjat ati qytetit, që të prënjat. Ti a japim Rikut mundësin që të kthej përgjigje për këto argumenta që ti i dhe? Jo më përgjigje, në flasim dhe kështu, edhe në vendi me thonë argumenta, po. Rina ka disa koncepte që prej ashtë, nërmër vizioni edhe informacion ashtë diferent, ashtë paj mëjtë cunguar, mëjtë dobet. Rita, për shemëll, është shumë informuar me mediat që shkruhen. Edhe ndjek ato media që është gjithmonë më e djathtë se atë medin e majtë, sepse këto janë ashtu. Rita e ka këtë principin e ndarjes, më thënë, sociale të ideve, kështu, me thikë. Parë nuk këtuan si në tunë Shqipëri nuk ka mon komunista, komunista mon shumë kanë metë të PD-ja. Që kuj ka heqë, ato të rëzishmit, vjetit ka heqë, a vashë a vashë kërë, me marifet. Pra, nuk jam, nuk për mirë atë që të shvund, nuk përdoj si kur jam antar i Partisë Socialiste. Jo, jo, unë përdoj për argumenta që ju keni brënda demokracisë familjare. Forma e fundit që përdojrë Edi Rama është, po të sjellë Shkodër një biznesmen. Edi Rama ka sjellë me mija... Ka kishtë sjellë, 10 vjetë. Nuk e do Marita tani, o ta kishtë sjellë, o ta një nuk... Edi Rama ka pas propozime në futin në adresë familjare. Unë kam që asë nga problema, se asë nuk bërë shpërbim, aja asë nuk për të shpërbim. Rita, ti do të vishë të votosh? Rita, do të vishë të votosh? Rita, do të voton me TikTok. Ku jeton Rita? Unë i themi, Rita jeton në Gjermani, do të vishë të votosh? Të kam një këty kjerta, po jo, në TikTok nuk votoj. Atëherë, kjo është forma fundit shumë më bindë se se gjitha tjerat. Nëse Shkodra do të kuptoj konceptin demokraci, nuk është partia demokratike. Bile nuk është e partia asë njëherë që është vetëm një simbol që ne që ishtë të thamë për demokraci, ju vëmë mëra pa të simbol, pa të duke arruar kush është mënikini që e prindë. Edhe pas gjithë, edhe pas gjithë, edhe gjithë familje, mund të marrës dhe vlajnë ti në Skype, se bujdo unë një debat të njështë. Atërë. Ja, ta dy gjithë pak rritën, do me dhe se mbase... Po, jo përre ka rritë nga jo që atë din. Jo që atë din. A një rritë, a ku e tonë të një Gjermani, se në cilin qytet rritë? Ka bërë Edi Rama bashkës, tja rruga me Ada Velipoj. Velipoj shëngjin. Ka 2 vjetë që e frenon kryetarët e bashkisë me ato nga sa që du të mu shpërblu dhe njështë. Du të me u shpronsu. Shteti e shpërblu. Ti bëjmë e letrat, bëjmë e letrat. Frederiku ka hyrë në të tela, i ka marrë projekte, i ka marrë projekte një nga një. Shkoda nuk ka dhënë visho. Do në paret, go shkoda, me adhën Edi paret, e shkoda me gjithë. Ju keni dhe një motër tjetër, mos nga bëjë. Do e fusim në Skype dhe të? Si është Juli? Si është Juli në këtë debat? Shumë asë gjuar se të dhe, nuk e Juli është largë media shqiptare, ajo nuk ka rjetë sociale, nuk ka TikTok, nuk ka Facebook, nuk ka si gjo nga këto. Si është bërë kjo TikTok? Po, në shqipët i ka pa, Juli, për 10 vjetë që ka në shumë Shqipëri? Mos e influenco, kush bënë më shumë, dhe me më kush influencon më shumë tek Juli? Në Rita, po kush të deri, asë njëri, nuk ju pranon Juli, dhe me që ti ndryshoni më vjetë. Unë marrë më argumentime, kush nuk di me më dhënë argumentime, do thot për studio. Jo, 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 nuk duke shkështu. Unë jam shtetase Gjermane, dhe si shtetase Gjermane, unë kam të drejtë votë.
Një minutë. Ishe nevojshme ta bënte këtë. Nuk ke të drejtë të votosh, nuk ke të drejtë të votosh. Sepse nuk kam shtetësi shqiptar. Ka heqë edhe në shtetësi madje. Aha, sepse nuk ke të drejtë ambash. Ja ta dëgjojmë pak Ritën. Po ndeni pra se është e rëndësishme. Ja ta dëgjojmë pak se me që është në Skype ne do të vazhdojmë të do e kemi kohën në dispozicion kur Rita të largohet. Po Rita, më thon ti kur të voton Rita. Po. A më pyete? Po të pyeta, po. A do të ishte votosh? Po. Un jam shtetase gjermane pothuajse ka 30 vite. Dhe nuk kam të drejtë votë. Tani, kur kanë ardhë këto të Parti Social-Demokrate këtu në pushtet dhe kancelari Gjerman, po ndryshon ligjin dhe po thotë, edhe shtetasit e shteteve që vinë për shteteve të treta, kanë të drejtë të mbajnë dy shtetësi. Dhe unë do bëj kërkesën të njëherë që të më kthejtë shtetësia shqiptarë, sepse duhet të jepja shqiptarët për të marrë Gjermani. E kuptoj, do me thënë, do doje të votoj. Pas 4 vite do doje të votoj. Ta gjoj pak Elianin, ta dëgjoj pak Elianin, se akoma nuk e kam dëgjuar eksperiencën e Elian Taninit. Qoqet e mia për mua. Do me thënë, i ke porositur qoqet, po. Jo, jo, po kam se, jo, nuk e bëj këtë, jo. 6 veta, 6 vota, 6 vota, që bëmbin mama. Rita, pak durim. Joni do mbire dhe me dhe pas votimeve dhe do themi, jo se unë kisha të drejt, po unë të njof Shkodrant pak, mendoj se Shkodrant nuk e trathojnë vedin. A, e kuptova. Ti e qënë traktim, venit këtë? Dy qëndrime të ndryshme. Ma që jam motreja në përshemë, që ka kënë, allë kjo ka pas dhejtë materializmë. A, që një dishtë si Amerikan, një vitë me të gjyrat e blaznishtë. Rita është njëri fantazmë, nuk është ma, të në gratë. Ta dëgjoj pak eksperiencën e Elianit. E kemi bërë në Amerikan të në gratë që në 97, nuk bënej.